Kryeministri Edi Ramaj ka përshëndetur me njëherë si sukses të Ministrit të Brendshëm, Policisë së Shtetit dhe Shërbimit Informativ Shtetëror pra ngosjen e Klement Balilit. Klement Balili prapa hekurave një hapi madh për para në luftën kundër krimit të organizuar dhe një përgjigje kuptim plot për të gjithë qendë që lehin, ndërkohë që karvani do të ecë me vendosmëri për para. Urime për këtë rezultat Ministrit Leshi, Policisë së Shtetit dhe Shërbimit Informativ Shtetëror. Në rrjetet sociale, Rama ka ironizuar dhe komentet e bëra nga mediat, duke shtuar se ndryshe nga thuhet prangosja e Balilit është fryt i një nga operacioneve më të sofistikuara policore që ka vazhduar për muaj të tërë. Edhe presidenti Meta ka përshëndetur dorëzimin e ish-drejtorit të transporteve të Sarandës. Në këtë rast duhet të falenderoj jo vetëm agjencit Lizbatuse, por edhe partnerët tanë ndërkombëtar për presionin e gjithanshëm për të arritur këtë rezultat sot. Opozita thotë se Rama ka bërë pakt me të shumë kërkuarin me të njëjtën skem si me ish-ministrin Tahiri, dhe këtë sipas deputetit Edi Paloka e tregon mos konfiskimi i pasurive të Klement Balilit. Propaganda nuk do të ndihmojë Edi Ramën që si sukses skemën e dorëzimit kontrolluar Klement Balilit për të mbrojtur atë njësoj si Sajmir Tahirin. Ambasada Amerikane dhe kreu i zyrës së delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, e cilësuan arrestimin e Balilit një hap të madh në rrugën drejt sundimit të ligjit dhe një përparim të prekshëm drejt hapjes së bisedimeve me Bashkimin Evropian.